ma shumë kur shuan vizat, ma shumë kanë më këthy se që kanë më shku. Se një sen që nuk i ki pravua, nuk i adish këj mjetë, nuk i adish. Vallaj, më bas me thonë, po vje kesh, po ma shumë, po kënoqin gratë për festës së laburët. Së këmë gjikunë, që një në një kohë, edhe me deshë më kënoqë, nuk lënë më kënoqët. Ose djenë me mërë, ose një kohë, nuk është... Gërbe gjitë pa vinë dimnet, më tash edhe... Parin ma pak, vinëshin gërbe gjitë, po bëjshin granimin shpje, bëjshin fesën e prisin vjetë në rinë, në lodë, se ardhë kur shjarë, lodë nuk në pengoj këtë, i kur gjohë. Dhe me granem vjetë në rinë, kur së këmë pritë. Ja, kur së. Më një vanë se lodë, ja, ja lodë grotë së kanë ardhë kur së kanë ardhë. Dhe vajtë i kam, 7 djemë a 3 vajtë. Jemë 27 antarë jemi. Nëse me vlazni, kur jemi do, 31 jemi kënë për e në do. Me vlazni 2011, nëse në 2012. Frika e Zymerit që oda e ti do të shuhet nga gjeneratat e reja nuk ekziston. Qërë, mu ma mërmenja që kanë me mojt, se nuk pritojnë me bojë zmetë që vinë musafirt. Një e kamë djemë të djorë blavit e kamë, nuk pritojnë këta me bojë zmetë që. E më marrë menja që nuk arrujnë këtë radit, se e upin e të autoritetin e mashëm, babes e të babgjyshët, nuk më marrë menja që upin, se ata që janë zvisër, janë marak mësafirë, dhe odën e kanë zvisër dhe vetën e kanë. Kur shkojë në pëllot, mëshët mësafirë, atë kur shkojë të ta. Dhe atje e kanë odën. Shpijen e kanë, odën e kanë, mësafirë, sa të rria atje, më kënë si vjetë dyari, më kënë zvisër pëllot, mësafirë, odën e kënë bësë. Nuk besoj se janë mërak, edhe janë në kongë folklorike janë mërak. Në kërë kanë qefë shahira me posë gjitha di kongëtarë me posë, se shahira thash kanë ndekë ata, po shë kongëtarë. Kanë qefë minguë. Nuk ma mërmene që e hupin traditën. Ma shumë kur të shuan vizat, ma shumë kanë më këthy se që kanë më shku. Se një sen që nuk i ki pravua, nuk e di shkoj mjetë, nuk e di shkoj është. Kur ta shojnë ata, se ta shkojshin me pare, me viza shkojshin pare, ta një ata me deshtë me orë pa bo pare të vizëm, se në vinshin kone. Ta shkojnë e këshyrin, s'ko kur gjokë të thejnë, qëto valoj, kanë më të këthy nëmin edhe me letra pësen. Nëmin kanë më këthy, këtuja viza kur, më zbërngosit që ka me ek, tri për i këtungit, veç kanë më këthy, kanë më këthy. S'kojnë e këshyrin, a, s'ko kur gjokë. Ja, s'ko kur gjokë. Nuk mujnë atë, s'ka. Nga kur për morën vizat, ta ne minë zërë që të pare, bile parinë. E këta ta shkojnë i këshyën, pa këthejnë shpe. Së kur me hinë pazarë, këshyën është nuk i pare në gjepë, së speciali material, këthejnë të shpija, nuk rrish ma gatë. Hi e shi në kësaj feste, pa dyshim që ja kanë dhënë meqet e ngushtë, që janë edhe këngëtarë të muzikës folklorike.